Horoskopi për nesër e enjte 24 dhjetor 2020, dashi. Ju po ndjeni shumë të lodhur dhe kështu mbrini sot në prag të krishtlindjes. Shmangni çdo lloj diskutimi, si familje, kini durim, përkushtojeni të dashurët tuaj dhe mos rini zgjuar vonë. Demi, ju dëshironi një prag të krishtlindjes plot me dhurata, veçanërisht gjëra të mira për të ngrënë. Për ndjenjat ky muaj nuk ka qenë i shkëlqyeshëm, por nga sot mund të shëroheni. Fundi I vitit do të sjellë disa emocione të mira. Binjakët, ndoshta do të duhet të rishikoni një marrëveshje edhe në pranverë. Ata që punojnë për të njëjtën kompani mund të ndryshojnë dhe rolet. Gaforia. Festimet familjare këtë ditë do të jenë më të rëndësishme për ju sesa vitet e tjera. Ju keni një lidhje të fortë me të dashurit. Luani, në këtë moment keni një testament që nuk ishte aty në fillim të vitit. Jeta juaj tani po shkon në një drejtim tjetër. Ndiheni më të fortë për disa javë. Disa prej jush morën një takim midis fundit të nëntorit dhe dhjetorit. Virgjëresha, parashikohet një ditë e qetë. Ata që kanë një histori të bukur dashurie do të mund ta vazhdojnë atë, ndërsa ata që janë ndarë mund të kenë tashmë një dashuri të re në duar. Peshorja, një ditë e lodhshme, ju nuk ndiheni shumë në formë ose thjesht doni të gjeni pak qetësi. Këtë mund ta bëni vetëm duke qenë me njerëzit që ju interesojnë dhe me të cilët dëshironi të komunikoni. Akrepi, ju do të përjetoni një prag interesant të krishtlindjes. Hëna është pozitive dhe ju gjithashtu keni Venusin në krah. Shumë prej jush do të argëtohen dhe do të jenë në gjendje të zbatojnë projekte që keni pasur në mendje. Në punë mund të keni një ide ose të filloni ndonjë iniciativë interesante. Shigjetari, një vit shumë I rëndësishëm ju pret, ju dëshironi të përshjeni dhe të përfitoni nga momenti sepse Jupiteri është në shenjën tuaj. Keni shumë mundësi para jush për të realizuar projekte të shkëlqyera. Britsjapi, do tjetë një krishtlindje me pak njërës për eth, por e rëndësishme është që ata të jenë pozitiv. Kjo ndodhi sepse jeni lodhur shumë ose sepse keni punuar shumë në periudhën e fundit duke ka përzyer shumë diskutime. Tani thjesht dëshironi të jeni të sigurt. Ujori, disa prej jush kanë kaluar një krizë të vogël ose janë distancuar fizikisht nga I dashuri juaj. Dita e sotme pritet të jetë me surpriza edhe për një punë të re. Peshqit, shenja juaj është shumë e lidhur me ndjenjat, edhe ata që duan të duken më shumë në sytë të tjerëve, në të vërtetë do të zbulojnë anën e tyre të butë. Fortësia është shpesh një mburoj kundër të bërit të shohësh të prekshëm.